Mirë mama, prej 6 tetorit pothuajse ka kaluar 1 muaj e gjysmë në pritje të krijimit të institucioneve të reja. Në vendet ku secila ditë e pritjes së krijimit të institucioneve të reja matet në bursa, kjo do të kishte një llogaritje të saktë të humbjes së bizneseve, mirë po se si reflektohet kjo në Kosovë, cilat do të jenë pritjet e bizneseve, cilat do të jenë prioritetet e qeverisë, dhe sfidat për ekonominë në të ardhmen do të diskutojmë sonte me kryetarin e Udhës Ekonomike të Kosovës, zotin Berat Rukiqi. Mirëmbrëma, mirësevë, zoti Rukiqi. Mirëmbrëma, mirë se ju gjejmë. I cili është përballë dy analistëve, zotin Nezmin Spahiu, mirëmbrëma, mirësevë. Mirësevë. Dhe zotin Zekria Shabani, i cili është po ashtu një gazetar që ka përvojë të madhe në përcjelljen e sektorit ekonomik. Mirëmbrëma, mirësevë. Mirëmbrëma. Zoti Rukiqi, si reflektohet zakonisht tek bizneset në përgjithësi pritja në krijimin e institucioneve të reja pas zgjedhjeve që mohën në secilin vend dhe si po reflektohet kjo në vendin tonë në Kosovë? Na në fakt këtë edhe masim, nuk e kemi marrë ende, për shkak se zakonisht në fund 3 mujorit bëhet kjo matje. Domethënë presim muajin dhjetor edhe ta vlerësojmë saktësisht ndikimin e këtyre zhvillimeve, për shkak se në çdo 3 muaj na e shohim klimën e të bërit biznes dhe në të njëjtën kohë e shohim edhe konfidencën e bizneseve në raport me zhvillimet e përgjithshme në vend. Nëse e shohim në gjitha ato periudhat kur kemi pas kësaj lloj vonesash ose kësaj lloj pritjesh, ne kemi pa domethënë një ulje të konfidencës së biznesit në raport me klimën e përgjithshme. Dhe të njëjtën kohë kemi pas një ulje të pritjeve qoftë për punësim, qoftë për performancë më të mirë. Gjë që i bjen, nëse e shohim që edhe tash pothuajse po kalojmë 1 muaj e gjys, dhe nëse e shohim në aspektin procedural mund të jetë edhe një periudhë disa javore deri në krijimin e institucioneve që kanë dalë nga këto zgjedhje. Unë nuk pres nga kjo periudhë impakt pozitiv, përkundrazi po shihet, po vrej dhe sigurisht do të ketë edhe me tutje impakt negativ në performancën e bizneseve. Kjo na është vërtetu, domethënë sidomos kjo pjesa e konfidencës, zakonisht kur ka kësaj lloj periudhash para dhe pas zgjedhjeve që zgjasin, se ne mos harrojmë, domethënë ne nuk e kemi vetëm periudhën prej 6 tetorit pa qeveri funksionale, po kemi edhe një periudhë saktë para 6 tetorit, domethënë që është një parafushate, një fushate, gjitha këto na krijojnë zhagitjen vendimmarrje. Ka shumë ligje të rëndësishme për biznesin që presin parlament, ka shumë ligje tjera që kanë qenë në procedurë të rregull dhe normalisht ka edhe shumë tjera që nuk kanë filluar ose nuk janë inicu fare, ose vendim ose akte tjera dhe politika tjera që janë të rëndësishme për biznesin. Ndërsa ajo që duhet më theksu është një aspekt që shpeshher injorohet në Kosovë, nuk jepet rëndësi atun, është faktori kohë. Ju e përmendet në një vend ku mund të ketë matje të përditshme në lëvizjet e bursave, në lëvizjet e çmimit të kapitalit, në gjitha ato zhvillime që ndodhin dinamike në ekonomi që janë më dinamike se sa ekonomia jonë, kjo do të vrejë edhe më një herë, për shkak se është ky elementi kohë. Domethënë elementi kohë që për bizneset është shumë më i rëndësishëm shpesh herë se sa ajo vlera nominale financiare që mund ta presin në një periudhë. Dikush e lidh këtë me pagesat me buxhetin, ajo ka një rëndësi të caktuar, mirë po tek kjo pjesa e konfidencës që ju referova, shumë e rëndësishme është pjesa e kohës. Edhe themi gjitha zgjedhjet dhe gjitha këto pritjet në themelim ose në ardhje të qeverive e kanë krijuar edhe një paparashikueshmëri, edhe të kompanitë tona, edhe të kompanitë e huaja. Se në shumicën e rasteve ndoshta nuk ka pas ndryshime të mëdha, domethënë tash kemi edhe në fakt një ndryshim pak më të madh, më të dukshëm, prapse edhe në të kalumen, kur ka pas ndryshime shumë më të vogla, ndryshimi i partnerëve, numrat në parlament, qasja në fushat që ka qenë, qasja para fushate, pas fushate, gjuha, domethënë që krijohet, klima që krijohet, opinioni që krijohet, gjitha këto ndikojnë pastaj në pritjet e biznesit. Dhe sa më i paparashikueshëm që është ambienti, aq më pak ka prirje për investime, aq më pak ka prirje për punësim,
edhe aq më pak ka prirje për iniciativa të reja. Kjo nuk indikon vetëm bizneset tona, kjo indikon edhe bizneset e huaja. Ne kemi pas kontakt edhe me tonë dhe me tujtë dhe në këtë periudhë zakonisht janë hezitues në shumë procese, janë hezitues në shumë projekte apo në shumë iniciativa që në kushte normale në funksionim thejme të plot institucioneve do të ecnin shumë më shpejt. Faleminderit, zoti Spahiu. Deri tash përgjithsisht zhvillimet në Kosovë janë determinuar apo hequr nga ngjarje të mëdha politike. A pritni që pas krijimit të qeverisë së re të ketë vëmendje më shumë sektori ekonomik, apo do të mbisundoj temat e mëdha siç është dialogu, temat të tjera të zhvillimeve rajonale dhe ndërkombëtare? Jo, mendoj që sa përket temë prapë pashmangshmërisht që lidh me të gjitha segmentet e jetës sonë publike është çështja e Kosovës si subjekt ndërkombëtar. Do të thotë antarësimi i saj në Bashkimin Evropian, antarësimi i saj në Kombet e Bashkuara, zgjedhje probleme me Serbinë. Krejt kjo, po mendoj çfarë mund të bëhet në aspektin në ekonomi, në to mund të bëhet pak mirë ose pak më shumë keq, por zgjidhjet që janë që ndryshojnë me shumicë, do të thotë zgjidhjet kapitale janë ato kur zgjidhen problemet to që i ka Kosova me Serbinë, edhe kur natyrisht edhe atëherë nëse nuk dimi shfrytëzu shancat, kjo do të thonë që do të ecim përpara, por shancat do të jenë shumë më të mëdha nga këto çfarë janë sot. Për shembull, dikush që don të investojë në Kosovë, po flas jo për bizneset vogla, për bizneset të mëdha. Për ta Kosova treg i vogël. Madje gjithë Ballkani Perëndimor është një treg i vogël. Gjithë Kosova së bashku me Serbinë, Shqipërinë, Maqedoninë, Maqedoninë, Bosnën, kretë nuk i bojnë 20 milion banorë, është gjysma e Polonisë. Tash, nëse dikush don me investu këtu, ai shikon a ka probleme, s'ka probleme. Ati nuk i intereson a këtu a kanë faj shqiptarët, a sërbët, a bosnjakët. Ka siguri politike? A ka siguri, apo s'ka. Nëse ka, ai mund në uvë. Nëse s'ka, dhe më thonë, ikë për këtuit. Dhe na, derisa nuk i kemi të zgjedhur këto probleme, sigurisht që kujtë më shumë ose kujtë më pak, të gjitha këto në mundësi na ikun. Me gjatë qytetarët kanë me ndërimin e qeverisë apo fituarën, si që po thojnë të dy partive opozitare, janë kriju pritje të mloja. Pa pritje relativisht të mloja. Si do të reflektohen këtu edhe si do të menaxhohen nga qeveria e re? Mendoj që një gjë, domethënë kam besim që ajo çfarë mund të bëhet me Albin Kurtin kryeministër është, çfarë mendoj premtimet që ai do të realizoj është që do të leftoj korrupsionin. Për këtë jam i bindur. Ndoshta ai mund ta futë vendin në telashe tjera, të cilat deri më tani nuk jemi ekspozuar, por që do të ketë një drejtësi më të madhe sociale në shoqërinë tonë, që do të zhvillojë politika të majta, që do ta luftojë, domethënë, korrupsionin. Me gjatë asë kjo është shumë e sigur se ka një partner djathtë dhe ende nuk e di me rezultatet e negociatave me qeverinë e re. Megjithatë, unë mendoj që ai do ta dominojë jetën politike në vend, nga pozita e kryeministit sigurisht që ka këtë mundësi, po nëse më kon gjithkusht i kryeministër, aty me një kryeministër i dopt, domethënë natyrisht që ai s'mundet me por ai është lider karizmatik edhe sigurisht që ai e imponon të veten. Dhe mendoj që në këto fusha e ka për të arritur një përparim. Kështu që Kosova, domethënë me Albinin kryeministër do të jetë këtë një tjetër Kosovë nga ajo çfarë ka qenë 20 vite më parë. Problemet që mund të ngjajnë gjatë qeverisë të tij janë kryesisht kanë të bëjnë, mendoj me sjelljen e tij si faktor rajonal. Sa do di ai të sjellet, po mendoj të bëjë një politikë të jashtme të Kosovës. Deri më tani, nga kjo që apo shohën lidhur me reagimin e tij që pati ndaj Schengenit ballkanik,
mendoj se ishte një reagim korrekt, ishte reagimi ma korrekt. Ma i matër. Jo, po i motrën, po dhe ma korrekt nga të gjithë politikanët, sepse ai e bëri një formulim i cili tha është dashur me na prit qeverinë e Kosovës. Me la të hapën mundësinë. Po jo, sigurisht që po mendoj do të bënte gabim, tregonte sikur që reagon shumë nga këta politikanë tonë, opinionistë të tjerë që në fund u janë mbylli gojën, po mendoj Amerika kur i tha po mendoj kjo duhet të ekzistojë, por Kosova duhet të jetë brenda. Domethënë, edhe këtyre që thoshin na s'kem që lypim aty janë mbylli gojën, po janë mbylli gojën edhe Ramës edhe Vučićit, edhe Zaevet që tha, po ka dalë se na nuk i lëm me bëhe, domethënë ato që me na izolue fëmijën tonë ose beben tonë që quhet Kosovë, sepse natyrisht nëse kjo do të zhvillojë pa Kosovën, do të kishte pasojë fatale për Kosovën, do të ta izolonte ato dhe këtë Kosova le të bëj këto biznes mrena, po Kosova kryp nuk prodhon, Kosova shqer nuk prodhon. Edhe nëse imagjinoni më mbyll kufini hermetikisht rreth Kosovës, në këtu... Kjo është pak vështirë, me ndodh mirë, po kalojmë te ju. Po ne për efekt analize, sigurisht që është pak vështirë, sepse del gjumë dhe dikush në ndryshon politikën, por për efekt analize ne duhet të marrim rastet ekstreme në mënyrë që ta shohim se ku jemi. Si shit një pritjet që janë krijuar, si do të menaxhohen? Kjo është një temë që ende nuk e dim plan programin e qeverisë, ende nuk e dim marrëveshjet që kanë bë dy partitë kryesore politike mes vete, megjithëse në tentimin tim për të bashkuar ata në një debat publik për të prezantuar plan programet e tyre, secila parti ka thënë se jemi afër diku 95%, por kemi një marrëveshje që pa u publikuar mos më dalë me fol. Si parashikoni ju? Këtë marrëveshje do të jetë krejtësisht e majtë, do të ketë kombinim me 80 majtës, apo se do të qasen tarmës sfidave ekonomike dhe prioriteteve? Spari besoj na do të shpresojmë dhe të lutemi që KQZ të certifikoj rezultatet. Vjen ajo ditë kur na ta kemi qeverinë, megjithëse kjo ditë po duket goxha e largët për shkak të lasheve që veç kanë dalë në rinomrim. Edhe unë kam nisë me reflektu goxha pesimizëm në këta që na nuk do të kemi këtë vit qeveri, edhe kjo është ndam të bizneseve, është ndam të ekonomisë, është ndam ndoshta të kreditit të qytetarëve për shkak se kanë kriju pikërisht ato pritjet e mëdha. Kur i shohim realisht të bazuar programet e tyre të shpalosura para elektorale, do nuk është se qytetarët presin shumë për qeverisë sashme. Do që qytetarët kanë votuar këtë qeveri për shkak të atyre të lasheve të vazhdueshme që kanë pas, papunësia, të lashe me korrupsionin, varfëria, pa thamë ekstreme, për varfëria goxha afër atij pragut ekstrem, edhe një shpresë për ndryshim, do thotë një vot kundër qeverisjeve deri tashme. Pra, qeveria e ardhshme me një veprim shumë të vogël, siç kem pas në komunën e Prishtinës me disa autobuse, dhe të ka ndryshuar komplet atë përshtypjen e qytetarëve për qeverisjen e vetëvendosjes, po flas në kohën sa ishin bashkë PSD vetëvendosjes, pa kaluar PSD shpërndamëri. Pra, pritjet mund të menaxhohen shumë lehtë me veprime populiste që ka vepruar edhe qeveria e kaluar. Pra, po telasha do të jetë kalimi për kësaj ad hoc qeverisë në një qeveri që na shpresojmë të jetë qeveri e vendimeve serioze, afatgjate. Për shkak se çka kem pa deri tash, kem pa një qeveri që ka qenë goxha e paparashikuar në vendimet e saj, tu fillu edhe në raport me bizneset, ku ka bërë një farë diferencë goxha të madhe, ka afruar një grup biznesesh më afër vete, ka larguar një grup tjetër bizneseve. Ka marrë disa vendime në favor të disa bizneseve, ka marrë diçka që i ka rëndu disa të tjerë. Pra nuk kena pas qeveri që ka vepruar për gjithë njësoj, edhe kem pas qeveri që ka marrë vendime që e ngarkojnë masanej edhe reflekton në sektorin privat, të vinis prej pagave që masanej bje barë biznesit edhe sektorit privat për me reflektu edhe krijon pritjet të punësund. Edhe që do të jetë, besoj, Berati na shpjegon më shumë që kjo ndoshta është hapi i parë të lasheve të mëdha në sektorin privat, ku pritjet e qytetarëve, kërkesa në fakt e të punësunëve rritet në raport me bizneset në raport tu përballë me gjitha të lashet tjera tu nis për qasës financa,
personelit ose punëtorëve të kualifikuar mjaftueshëm për me punu aty, mungesës së lidhjeve së tregut më të gjerë për me eksportu produktet tona, landës parë, krejt këtyne terasheve që kanë, krijojnë këtë farë pasigurinë, a vërtet do të kemi një qeverisje që garanton stabilitet për bizneset ekzistuese dhe të reja që mund marrë. Çka do tjetë edhe çka spaku po shihet aktualisht në Kosovë, është që bizneset janë ka i frigohen ndryshimit të sistemit ekonomik. Do të nështë hala herët është me folë për asoj çfarë sistemi ekonomik do të kemë, po fakti që na është proklamu që do të kemi ma shumë politikat majta, për një ekonomie, s'po tham liberale, ose komplet të lirë që deri tash, për se ka qenë kogja mikse kjo që e kemë pa deri tash, është natyrshëm që bizneset krijojnë këso frike, nëse vërtet shteti do të përzihet më shumë në politikat ekonomike, nëse shteti do të kenë ndikim më të madh, çka do ndodh me kompanitë që aktualisht e dominojnë tregun, nëse na flasëm për devalët që kontrollojnë ose kompanitë e mëdha, kompanitë e mëdha kanë frikë prej veprimeve të mundshme të qeverisë. Nuk di çfarë veprime do të merr qeveria, po është një farë hotije e kompanive të cilat kanë qenë të atakuar vazhdimisht prej vetëvendosjes këtë rast, në raport me devollin ta zëm që është një prej kompanive kogja të mëdha dhe nuk e di ç'është do të jenë ata. Nëse afektohet devolli, afektohet Elkosi, afektohet kompani të tjera që njihen si kompani të mëdha në tregun tonë, pra do të kenë ndikim edhe në ekonominë. Po çka nuk pres, jo për kësaj qeverie, po për këtyre liderëve, po kushdo që tjetë në qeverisën e ardhshme, nuk pres që ne do të kemi një përmirësim të mirëqenies ekonomike, për shkak se me këtë rritje ekonomike që na e kemi, do të kushdo që të vjen kryeministri në Kosovë, nuk mundet me pa dyshifrore rritjen ekonomike, që pa atë rritje ekonomike na nuk mund me pas një efekte të prekshme. Nuk mund me zonë hapë. Nuk mund me zonë hapë. Dhe nëse kujtohet saktësisht edhe një raport i Bankës Botërore para 3 ose 4 vjete, ku i analizon Kosovën në raport me vendet tjera të Bashkimit Evropian, thotë që me këtë trend rritjes ekonomike jemi diku 80 vjeta larg vendeve të Bashkimit Evropian. Pra neve na duhen kogja shumë vite për me punu, për me mbritë standardin e rajonit të masnejt të Bashkimit Evropian. Pra nuk duhet të krijojmë këso iluzione shumë të mëdha si vend që ka më bë mirë brenda natës me ndrimin e qeverisë, duhet të punojmë krejt bashkërisht që të krijojmë një ambient më të sigurt ku biznesi edhe qytetarët mundën me vepru vështirë. Faleminderit. Zoti Rukiqi, si do të reflektohen këto nisma trajnale në qeverinë e re? A kema po jo deri tash parashikime? E përmend një këtë çështjen e Schengenit ballkanik, një nismë që është nisur që nga konferenca e Berlinit. Na do t'i komentoj disa prej çka u thanë edhe për me lidh me atë pjesën me lidh me komplet këtë pjesën edhe që e te kalon Kosovën, do të thonë rajonin integrimet evropiane, se na nuk jemi ekonomi izolume, do të thonë, dhe nuk mund me funksionu si ekonomi e izolume. Është shumë e qartë që një ndër sfidat kryesore në raport me tërheqjen e investimeve të huaja është çështja e subjektivitetit ndërkombëtar që ju referuan Egji, që ka ndiku pastaj edhe në imazhin e vendit. Shumë vende që na njohin, Gjermania apo edhe një pjesë e madhe vendeve të BE-s na konsiderojnë si vend në krizë, kuptim të crisis e trajtojnë brenda asaj do të thonë zonave të krizave, pra si një historia pa përfundume politike. E tërë kjo reflektohet në indeksin e vendit sa i përket themi riskut politik. Do të thonë nuk e kemi vetëm problemin e brendshëm këtë që e kemi me sundimin e ligjit, po kemi edhe një shkallë të caktuar të riskut politik, që është një ndër determinantët kryesore të tërheqjes së investimeve të huaja. Do të thonë sa më tolë që e ki shkallën e rrezikut politik, je më atraktiv për investime të huaja. Edhe normalisht që kjo është një ndër sfidat kryesore që ka
vendi. Unë sot i publikova dhe rezultatet të saj përket opinionit të bizneseve për një marrëveshje në Serbinë. Nuk kemi bë pyetje atë ç'është do të më dok marrëveshja, se nuk është ajo çështje që i takon bizneseve, po një marrëveshje që përfundimisht i jep formë subjektivitetit ndërkombëtar të vendit, i hap rrugë në shumë procese, i hap rrugë në qasje shumë nisma dhe normalisht në shumë organizata shumë dimensionale dhe normalisht e tejkalon këtë problemin riskut politik që e thash. Dhe një pjesë e madhe tyre, domethënë pjesa dërmuese tyre, pret sidomos rritjet e investimeve të huaja, që është me rëndësi. E dyta, presin rritjet e eksportit, hjekën disa barjera, ulën disa kosto, eliminohet një pjesë e konkurrencës së padrejtë dhe kjo pastaj ndikon në rritjet e eksportit, dhe që është shumë me rëndësi, mbi 90% e bizneseve thojnë që nëse hjeket kjo tema e Serbisë, atëherë qeveria do të më kthy më marrë me tema reale, të ekonomisë reale, të sektorit privat, të zhvillimit ekonomik të vendit, të mirëqenies të vendit. Unë kam skepticizmin tim që në kohën sa ne do t'i kemi këto temat madhore politike, gjithë politikantë, të skenës politike, opozit, dhe këtë na kanë dëshmu edhe në të kalumen, dhe unë jam skeptik edhe për të ardhmen që do më thonë që mund të ketë ndonjë ndryshim këtë qasje. Këtë pjesën e temave të mëdha politike do t'i shfrytëzojnë si strep për me arsyetu mungesën e progresit, mungesën e rezultateve, për shembull të pjesa e zhvillimit ekonomik, punësimit, të eksporteve dhe investimeve. Sa i përket përcaktimit në raport me proceset rajonale dhe integrimin evropian, na duhet më përcaktu. Domethënë ne duhet ta kemi një vendim. Shumë kush e kritikon CEFT-ën. Po zgjidhja ka qenë mes asaj a më mbet vrimë zezë në rajon. Nuk është që CEFT-a ka sjellë ekonomiket me njëhershme impakt me njëhershëm ekonomik, po këtu e ke pas zgjidhjen mes asaj, a do të jesh vrimë zezë në rajon apo pal. Apo do të jesh pjesë në iniciative që nuk ja sheh efektin me njëherë, po prapë ban pjesë në tregu që në atë kohën kur ka qenë edhe Kroacia, edhe Slovenia ka qenë treg dikun rreth 30 milion, sot është rreth 20 milion. Nuk është mënyra e mirë që kanë fillu, për shkak se është bërë për protagonizëm personal, ja kam thonë këtë. Pastaj gjitha iniciativat rajonale kanë sukses vetëm nëse ka një raport qartë politik mes përfaqësimit Kosovës dhe Serbisë, dhe ku gjitha palët janë të barabarta. Do të thonë kjo është një pjesë e problemit, po një pjesë tjetër problemit që pesha është themi një farloj barikadimi ynë pa përmbajtje. Do të thonë pa e ditë ka përshkan. Vetë emri ndoshta krijon dilema, është pak një farloj tendence me kriju një bazë që quhet në anglisht ose një fjalë që mundet më duke interesant, mini Schengen. Mirë, po kjo nuk është diçka e re. Do të thonë ne ka vite që nga procesi i Berlinit diskutojmë këtë hapësinën e përbashkët rajonale, ndërsa tash kjo po forcohet gjithmonë më shumë me këtë skepticizmin evropian në raport me zgjerimin e shpejtë. Dhe me një lloj propozimit një qasje të re, ku vendet mesin me kritere shumë tashpra politike sa i përket sundimit ligjit, por kjo nuk i pengon me përfitu financiarisht prej BE-s me kushtin që ka një bashkëpunim më të madh rajonal. Do të thonë si një treg me karakteristika të tregut përbashkët që ma shumë i afrohet kësaj hapësines ekonomike evropiane që njihet, ku janë Norvegjia, Islanda, Zvicra dhe Liechtenstein. Edhe shumë think tank të rëndësishme evropiane pak a shumë diskutojnë rreth këtij koncepti, nuk po them nuk diskutojnë, po dhe nuk po proklamohet këtu një alternative e integrimit evropian, po një farloj fazë ndërmjet, një farloj paradhome që është quajtur edhe në kalumen, ku këto vende përgatiten. Neve na duhet pozicionim. Unë nuk du me komentu përmbajtjen e mini Schengenit, se s'ka përmbajtje të qartë, nuk jemi pjesa të këtij procesi, nuk du me komentu efektet tash ekonomike ose politike, për shkak se nuk kemi bën një analizë dhe nuk mund bëhet një analizë pa e pa qartësisht se si është mundësia me shkututje. Nuk du me komentu pa qenë Kosova pjesë e barabartë e kësaj, domethënë mos me fol diçka hipotetike, por megjithatë neve si vend na duhet një përcaktim. Edhe ky përcaktim, nëse ky projekt merr për krahje amerikane, siç e tha zoti Grenell para disa dite, apo
si që e ka proklamu pak edhe në Macroni dhe akter tjerë të rëndësishëm. Apo si që ka fillu Gjermania. Edhe Gjermania si që ka fillu, dhe më thonë, e shet si pjesë të rëndësishme të procesit Berlinit, atër neve në mbetet, dhe më thonë që të bashkangjithmi mirë po me kushtet saktume, me negocim saktum dhe me një qartësi saj përket përmbajtjes dhe gjithmonë duke tentu me rujt pozicionin e një aktorit e barabartë, dhe duke mos leju dominimet saktume ose krijem të superstrukturave ku pastaj shtetet e mëdha i dominojnë këto shtetet e vogla. Dhe nëse mund shkoj domethënë tutje të çata zeka, nuk pres program, Kosova nuk i ka problemet ekonomike as të majta as djatha. E kam thënë edhe në shkrimtimin, ne duhet me pa çka është prioritare, çka është nevojë qytetare dhe çka është nevojë e sektorit privat. Dhe ato nuk janë bashkëmajta djatha. Domethënë që kemi arsimin shumë themi në gjendje jashtëzakonisht katastrofale nëse mujmë me ju referu dhe që nuk ka kur farë harmonizimin me tregun e punës, kë nuk është problem as i majta as i gjatë, këtë duhet reform pa u marrë me ato elementet, a kemi këto elemente liberale, nuk kemi. E dyta të pritjet, është unë e shoh dy probleme kryesore të cilat mujnë me kriju zhgënjim. Ka pritje të punësimi për shembull. Gjitha ata njerëz që kanë thonë jena me të papunë, kryesisht unë i shoh si që kanë qenë në parti tjera, nuk kanë arrit më punësu në sektorin, se këtu nuk flasëm për punësim sektorin privat. Pritjet të këtyre njerëzve që presin punësim të këtyre drive nuk janë më punësu në sektorin privat. Kjo është problemi. Unë këto pritje i shoh më punësu në sektorin publik. Dhe na nuk kemi ku fusim njerëz në sektorin publik. Dhe kjo është problemi i parë i pritjeve. Dyta, është kriju domethënë një farë narrative, edhe pesha domethënë edhe në diskutime kështu me njerëz që janë pak më të entuziazmuar rreth ndryshimeve, që ka një pritje që gjithçka rregullohet. Domethënë rregullohen çmimet tash, rregullohet domethënë çdo pjesë, çdo sferë jetës, Këto janë pritje jo reale shumë. Po, pikërisht, domethënë këtë është si problem të menaxhimi i pritjeve. Çka duhet me bë qeveria, që mënyrë që ti menaxhojë edhe pritjet, po të krijojë edhe një standard të ri dhe ta krijojë një qëndrueshmëri ekonomike, sociale e tjera, është që të merr vendime. Unë nuk du me besu që do ta kemi qasjen e njëjtë që na ka ndodhur për shembull në rastin e parë të komuna e Prishtinës. Nëse e dini problemin e ndërtimit, edhe atëherë ka pas Prishtina plan zhvillimor. Nuk ki nevojë me bë moratorium që me nal ndërtimin pa leje. Është ligji. E ki planin zhvillimor, respektoja planin zhvillimor edhe jep lejet ku parashihet me plan. Po jo me ndal krejt për me mujt me nal ndërtimin pa leje. Domethënë nuk ka zgjidhje. Çka po du me bë analogji tash? Edhe tash. Nuk mundesh të themi me prit me bë analizë, e me prit me bë themi ndonjë ndryshim ku me ditë çfarën, për shkak se na kemi ligje. Vetëm duhet më respektua ato ligje dhe duhet më zbatua ato ligje që kemi, se na konsiderojmë që kemi ligje të mira, po që nuk i kemi zbatu. Dhe më thonë edhe kjo qeveri, duhet me zbatu ato ligje që i ka, ato tjera që janë procedurë me shty tutje, nëse konsiderohet që i plotësojnë ato standardet e caktuara dhe ndikojnë mirëqenien e qytetarëve dhe me propozu ligje të reja. Gjitha partitë, unë nuk pres kur vinë qeveri me u fut në për analiza, në për diskutime, se unë besoj që sa në ka në opozit, dikush 2 vjet, dikush më gjatë, ka pas kohë mjaftueshme me bë analiza dhe me identifiku çfarë i duhet këtij vendi. Dhe unë besoj që këta e dinë çka i duhet këtij vendi dhe besoj që do të marrin vendime meritore edhe për ekonominë. Unë ju referova shumë ligjeve. Është për shembull gjykata komerciale që kemi filluar një projekt shumë i mirë, që është një projekt i USAID-it sot, që e adreson një pjesë të sundimit ligjit, të uljes së numrit të rasteve që presin me vite në përgjykata dhe që është një indikator jashtëzakonisht negativ që ndikon në klimën e të bërjes biznes. Është një pjesë e ligjeve për të vëshën që presin. Është një pjesë e reformës fiskale që ka me të mu vazhdu. Dhe më thonë, ka shumë elemente të mira të cilat ne mujmë i vazhdu. Ajo që duhet po ashtu me qenë, po kjo është problematike, se
këto reforma nuk jepin rezultate të shpejta, është ajo që thash reforma në edukim, një reformë regulative, me pa, domethënë se kemi shumë çka që na ka metë edhe prej kohës së UNMIK-ut, me pa se çka duhet me ndryshu sa i përket reformës regulative dhe reforma administratës publike. Problemi këtu është që këto nuk janë reforma populiste. Domethënë këto janë reforma Dhëmshme. edhe të dëmshme edhe që nuk japin rezultat brenda një mandati 4 vjeçar. Mirë, po nëse s'fillojnë këto në një moment, shtyhen na e hupim edhe matutje atë hapin që e kanë ecë vendet e rajonit, kanë ecë shumë ma mirë. Unë shpeshherë marr rastin e Bosnës, se ju referova problemit politik. Bosna eksporton 8 miliardë euro. 30.000 firma të Bosnës eksportojnë, në kohën kur i kemi na 300 që eksportojnë, e 300 milion është eksporti. Veç një firmë e prodhimit të mobiljeve të Bosnës eksporton 300 milion euro sa krejt Kosova. Dhe ju do të thonë që merrni me politikë më shumë, ose ata që merren me politikë më shumë e dinë çfarë konstelacioni politik ka Bosna. Po kanë kanë filluar shumë më herët shumë reforma në edukim, sot kanë fuqi punëtore, domethënë të aftësuar, reformën regulative, kanë një funksionim më të mirë të inspektoriateve, të agjencive ndryshme ekzekutive, dhe një reformë në fushën e politikave të eksportit dhe fushën e përkrahjes së investimeve. Dhe sot, ata janë domethënë shembull i mirë në kuptim të eksporteve dhe tërheqjes së investimeve. Ajo që është friga jemja është domethënë që nëse shohim në që the vetëm në disa vendime populiste, këto doken mirë për një moment, prodhojnë tituj pozitiv media për një kohë, mirë po këto dëmtojnë njerëzit në sektorin privat, qysh e kanë dëmtu këto rritjet e pagave të vazhdueshme, që kanë qenë populiste e ndok mirë, po megjithatë tash kemi domethënë të krejt rritë që dojnë më punësu, e kemi krejt kjo ka kriju një pritje që krejt rritë që dojnë më punësu, nuk dojnë më punësu në sektorin privat, po dojnë më punësu në sektorin publik. Pikërisht kjo është ajo që është goxha shqetësuese kur e sheh, ndoshta edhe prej hulumtimit të odës ekonomike. Nëse bizneset presin që qeveria më marrë me ekonominë e vendit, ose më marrë me ta, do të kemi një lloj bizneseve të krijuar në vend, një sektor privat që për mua është biznesi reprezenton sektorin privat në çet rast, që nuk ka vetë iniciativë, nuk ka shpresë një farforëve që vetë mundet me ndryshu situatën, edhe nuk ka shpresë që vendi mundet me ndryshu prej poshtë, prej njerëzve në nevojë për me ndryshu ambientin, po presin prej qeverisë. Pra nëse kemi një sektor privat që pret prej qeverisë me rregullu sektorin privat, do të pak ka shpresë që këta të rritë me pa alternativë sektorin privat në tarmë me punësu. Për shkak se të lidh në zinxhir masanaj, të shku te universiteti që fatkeqësisht nuk prodhon kuadrat mjaftueshëm përgatitur për tregun e punës, për shkak të kurrikulave, për shkak të mos harmonizimit të programeve me tregun e punës që e tha Berati më herët, do të na kena pak shpresë në vend, do të nëse reforma nuk fillon zinxhir prej universitetit me prodhu kuadro për tregun e punës, nëse shteti nuk i heq durt prej ekonomisë. Administrata, do të reforma në administratë është shumë lehtë kur e shohim këtu në letër edhe në fjalë që shteti nuk do të më rregullu gjithçka, se ka pasur një farë tendencë me u përzgjedhë në rafta edhe në gjëra të brendshme të organizimit të bizneseve. Shembull për marr. Shteti do të më i trajtu monopolet. Shteti do të më bën regulativ të mirë në fushën e telekomit, energjisë, të sektorëve të rëndësishëm. Shteti duhet me i reformu ndërmarrjet publike që më ofrojnë shërbime më të mira për qytetarët. Edhe shteti do të më bë ligje ose më bë politika që përkrojnë eksportin dhe i rrisin investimet dhe na mundsojnë me pas fuqi punëtore. Këtu është roli deri këtë pikë është roli i shtetit. Tutje as bizneset nuk presin. Po për shembull çka presin bizneset? Merr eksportin. Krejt vendet e rajonit i përkrahin, ju japin si pjesë të subvencioneve, i certifikojnë bizneset me standarde ndërkombëtare që janë shtrejta. Tash për një biznes në Kosovë, kur ja shtin lapsin, thojnë a me shku me investu në staf, a me investu në reaftësim stafit, a me investu në makineri, a me investu në certifikata. Tash një pjesë ka investu në makineri, një pjesë i ka rritë edhe rroga në staf, po nuk i kanë dalë mjetet mjaftueshme me investu në certifikim. Shembull, domethënë një shembull themi pe banalizoj. Kështu që pritjet janë domethënë që mos më bë kur gjama shumë as më pak se sa që kanë bërë vendet e rajonit. E mora rastin që na pe këtu hit e shohim Bosnën si shtet të dështuar,
për shkak të krejt atij konstelacioni politik që ka, mirë po Bosna, e thash përsëris, eksporton 8 miliardë euro. Që është tregues që ka kapacitetet mëdha të prodhimit. Tash, në një mekanizëm të përbashkët të një tregu të lirë, sa është e përgatitur në Kosova me konkuru? Si duhet të negociohet krijimi i një mekanizmi të lirë? Kosova është të konkuru, se na nuk është që jemi jashtë së kësaj, na jemi ceft. Po. Do të thonë na jemi ceft dhe jemi pjesë e marrëveshjes së stabilizimit dhe shqetësimit, sot e kemi edhe një marrëveshje me Turqinë. Do të thonë nuk është që na po hapemi më shumë. Unë e kam thënë, do të thonë nuk është që tash kemi me i hap kufit më shumë. Ose kemi na nuk kemi barriera për vende tjera, nuk e kam problem tjerë me hin Kosovë. Na kemi problemin me hin vende tjera. Kjo krijon mundësinë e rinegocimit të disa çështjeve që pa drejtë problem. Besoj që kjo mundet në aspekt të eksportit, nëse negociohet mirë, nëse nuk krijohen aty do superstruktura ose do disa tendenca për shfrytëzim të hapësinës, sidomos nga Serbia për me luajtur rolin e një farlloj patroni në rajon, unë besoj që ka hapësina, mirë po ne nuk është që e kemi këtu problem konkurrenshmërinë për shkak se na jemi pjesë e kësaj, domethënë e lëvizjes lirë të madrave edhe tash. Po ka disa çështje që mujnë me u trajtu mrena kësaj hapësinës ekonomike rajonale. Natyrisht nuk do më përzin ekonomi, do më përveç në pjesën politike, se unë kur flet profesionisti, dëgjoj jo si dhe zonë Bylbyl Sokoli, po është një temë të folshin për teoritë kombit, a është profesor i nderumi i futbollit edhe tash ti kur fol në një fushë ku si ekspert i fushës, domethënë humb autoritetin edhe në fushën që je. Edhe nuk duhet me liu vetet, domethënë me fol për një fushë, domethënë ku dijet janë elementare. Tash unë po mendoj sigurisht që unë po dëgjoj me vëmendje kur po flisim për ekonomi. Por desha të kyqem me këto kur përmende se si duhet të kyqet Kosova te kjo te rasti i Schengenit ballkanik, dhe tash te konferenca e Tiranës që pritet me 19 dhjetor, ministrin e dhjetor harrova kur ke, duket nesër. Nuk është në si data shumë. Po. Çfarë pozicioni duhet të marrë Kosova, domethënë ajo çfarë duhet të bëjnë institucionet e Kosovës është që të kërkojnë nga mikpritësi, në këtë rast nga Edi Rama si një koqeri i kësaj konference, është që në ambientet ku mbohet ky diskutim ose ky mbledhje të jetë pranishëm flamuri kombëtar i Kosovës, sepse nëse Vučić pranon me marr pjesë ose në një vend ku ka identitet Kosova, në një vend ku është flamuri, atëherë veç ky është një hap përpara i Kosovës.